Pas ditën e së shtunës në qytetin e Koplikut, strukturat e Partisë Socialiste Malsi e Madhe janë bledhur dhe I kanë dhënë mbështetjen e duhur kandidatit numër 2 në listën e kandidatëve për deputet të socialisteve në qarkun Shkodër, zotit Paulin Sterkaj. Pas fjalës së kryetarit të Partisë Socialiste për Malsinë e Madhe, Lulzim Zaraj, fjalën e ka marrë ministri jashtëm një herë as I kryesuesi listës së kandidatëve socialist për qarkun Shkodër, zoti Ditmir Bushati. Në fjalën e tij, zoti Bushati ka theksuar punën e mirë që është bërë veçanërisht këto dy vitet e fundit nga qeverisja qendrore në bashkëpunim me bashkinë Malsi e Madhe ku është kryetar Tonin Marina. Çka sipas ministrit Bushati kjo duhet të përkthehet në një mbështetje të malsorëve për Partinë Socialiste. Ndërkohë që deputeti Sterkaj ka theksuar faktin se renditja e dytë në listën e kandidatëve është një nder dhe vlerësim për Malsinë e Madhe të bërë nga Edi Rama dhe ministri Bushati. Ndërsa për mua ka theksuar Sterkaj është një përgjegjësi e dyfisht. Më pas gatë pranimshmit është vlerësuar kandidatura e zotit Sterkaj si kandidaturë bindese për elektoratin. Kjo është vlerësuar edhe në intervistën e dhënë gazetarit Gzim Vuçaj. Atë sapo ka përfunduar mbledhja e Partisë Socialiste në qytetin e Koplikut. Kryesuesi I listës Partisë Socialiste Ditmir Bushati ka bërë prezantimin e deputetit, njësisht kandidatin listë numër dhe zotit Paulin Sterkaj. Është kënaqësi për mua që sot jam këtu në Koplik për me prezantu Paulin Sterkaj. Në fakt, Paulini është nga ata deputet dhe politikan që s'ka nevoj për prezantim, sepse është njëri me rajnë thella dhe me kontribute për komunitetin e Malsisë Madhe, por jo vetëm. Dhe besoj se është një përgjegjësi e madhe, nder dhe privilegj, si për mua ashtu dhe për Paulinin, me kryesu skuadrën e Shkodrës, me besimin e patundur që do të kemi një rezultat pozitiv dhe solid për Partinë Socialiste dhe një përfaqësim më të mirë se në 2013 të deputetëve të qarkut Shkodër në siglën e Partisë Socialiste. Du të falenderoj Malsinë e Madhe, që më ka dhënë mbështetje vazhdimësi në votim, edhe mendoj që edhe kësa rallë, krahas mbështetje tek socialistat edhe tek njerëzit që nuk kanë ardhur në qendër votimit do vinë kësa rallë, do kemi mbështetje edhe nga krahi I djathtë. Nga shumë individ edhe grupe shoqërore dhe familje, sepse ata kanë pas ndryshime para shtëpive të veta, para fshatëve të veta, po bëjnë investime në Malsinë e Madhe dhe kjo mu më lep forcën që me punu maksimalisht në Malsinë e Madhe që me pas përfaqësimin Partia Socialiste me pas votën më të madhe sa asnjëherë. Pika më mbështet se mund të them deputetëve qarku të Shkodrës do jetë populli I Malsisë Madhe. Dhe kyrësisht jam I binën për këtë si them, sepse Paulin Sterkaj ja ka në dytim që ta mështesin si kur tjetë vla I çdo malësorit. Dhe pse në çdo moment, këto 12 vjetë, ai ka kënë I ku dëndollur.